informativ ka patur një riaktivizim të flakëve të zjarrit në krasë të Krujës, por për më shumë kemi gati edhe kolegun tonë në Krujë, i cili do të na raportojë në këtë moment, Julian Shota, i cili do na flasë në lidhje me këtë situatë nga zjarret, ku llogaritës se janë djegur të paktën 70 hektar me bimësi, por për më shumë kemi edhe kolegun Shota. Juli Mirëmbrëma, jemi drejt për së drejti në studio live, si paraqitet situata me zjarret në krasë të Krujës. Po faktikisht situata është mjaft problematike, pra është mjaft, do ta thë që tashmë është alarmante, pasi flakët e zjarrit pra vijojnë të preparojnë në mënyrë të frikshme, duke shkrumbuar hektarë të tërë pra me pisha, me bimësi të tjera. Deri në këtë moment janë mbi 80 hektarë të shkrumbuar nga flakët e zjarrit, dhe pra siç e theksova, flakët vijojnë të përhapen frikshëm, të favorizuar edhe nga era që po fryn. Duhet ta theksojmë që dhe pse kjo vatë e zjarri pra u shua më në orë të parë të mëngjesit të sotëm, ajo u riaktivizua sërish mes ditën e sotme nga personat ende të pa identifikuar, pra është bëhet fjalë për një zjarrvënie të qëllimshme, ku personat të pa identifikuar e kanë vënë flakën në disa pika pra kësaj sipërfaqe, të sipërfaqe pylli e cila ndodhet në krastën e Krujës. Flaka dhe tymi kanë marrë për masa, pra mbulojnë thuajse të gjithë qytetin e Krujës, dhe deri para pak kohësh kanë qenë të angazhuar për shuarjen e flakëve vetëm efektivet e forcave zjarfikse dhe partit zjarfikës të Krujës, ndërsa prej rreth 2 orësh tashmë janë bashkuar atyre dhe një zjarfikse tjetër nga Durrësi, si dhe disa vullnetar të tjerë, përfshi këtu dhe disa efektiv policie. Por, si pas disa informacioneve tona, pra konfidenciale, burime konfidenciale, bëjnë me dije se është kërkuar ndërhyrja nga ajri për shuarjen e flakëve, pasi është e pa mundur që që flaka pra të shuhet me mjetë rrethanore, pasi jo në çdo vend është e mundur pra ndërhyrja me mjetë zjarfikse, por përpunohet me mjetë rrethanore, pra dhe pse është kërkuar ndërhyrja nga ajri nga ana e ministrisë, i është kthyer përgjigje që helikopterat janë në remont dhe është e pamundur pa që të dërgohen helikopter për shuarjen e flakëve. Ndërkohë, zjarri vijon, siç e thash, vijon të përhapet në mënyrë të frikshme. Ko, Juli, dua të pyes përsëri në lidhje me banesat ose zonat e banuara, a janë të rrezikuara nga zjarri i cili, siç e thënë ti, është në situatë problematike dhe po përhapet me shpejtësi? Po faktikisht zona në fjalë pra është një zonë ku nuk ka banesa fatmirësisht, ka vetëm disa gurore, janë disa gurore në këtë zonë që kryejnë aktivitetin e tyre, por në kraun tjetër pra, në kraun cilët po i drejtojnë flakët, ndodhet një ishre partë ushtarak, pra është ishë baza raketave, dhe flakët pra janë era i po i drejtojnë në drejtim të ishre partit ushtarak, pra ishë bazës raketave. Mirë, Juli, falënderit për gjithë informacionet që përcolle në Studio Live, sa po të ketë rea kërkojmë një linjën për t'ja përcjellë më pas edhe publiku. Ne do të mbetemi përsëri te zhvillimet e fundit, do shkojmë tani në Këshillin Bashkiak të Tiranës.